Paradinën e sotme, kryetari i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj, ka dhënë një konferencë për shtyp në lidhje me problematikat e krijuara në qytetin bregdetar nga administrimi i periudhës së post-tërmetit. Babzi për të përfituar edhe nga fatkeqësia, e ka etiketuar situatën e krijuar krye demokrati Dursak, i cili ka sjellë në vëmendje se është vendosur rindërtimi i 29 shkollave, ku rezultojnë të dëmtuara vetëm 14 institucione arsimore në Durrës. Këtë konferencë shtypi mund ta titullojmë babzi edhe në fatkeqësi, sepse mënyra se si po administrohet, tragedia që shkaktoi tërmeti i 26 nëndorit, na dëshmon se nuk ka rëndësi se ku je. Je në bashkinë e Durrësit, je tek fondi shqiptar i zhvillimit, apo je tek zyra e Erben Ahmetajt. Ajo që i bën bashkë këta aktorë është babzia për të përfituar edhe nga fatkeqësia dhe pse. Në këtë tabel këtu shikohet kontrasti i plot dhe i fort që na formon babzia. Në këta anën këtu kemi shkolla që do të rindërtohen, që është ortakria qeveritare. Në këta anën këtej kemi godinat dhe palatet e dëmtuara, që është halli qytetarëve. Për institucionet arsimore, nga 13 godina që janë DS4 dhe një që është DS5, 14 në total për të rindërtuar, do të rindërtohen 29. Përfshi dhe shkolla, ku mbas tragjedisë 26 nëndorit, është bërmësim. Do rindërtohet Gjergj Kastrioti, Naim Frashri, sepse këtu është babzia e ortakrisë qeveritare. Themi ortakria qeveritare, sepse kush janë vlerat që na çon babzia. Dhe kjo tabela këtu shikoni që vetëm për rindërtimin e një shkolle 9-vjeçare në Sukth, Njazi Mastori, me 3 kate, dhe një kopshti me 1 kat, do të shpenzohen 2.5 miliard lek pa TVSH. Dhe themi që është ortakria qeveritare, sepse aty është gjikuria, që shkoka dhe merim. Dhe kur themi gjikuria, i gjithë qyteti i di që është ortaku i Ardianqelës. Këti individi të bërë shumë pisë, këti individi të ndotur, që ishte arkitekti i blerjes votave në Shkallënur dhe në Rrëshbull. Nga në tjetër, kryetari i opozitës Dursake ka deklaruar se punimet në shkolla kanë filluar pa u pajisur me lejen e ndërtimit. Një proces jo transparent që u fiqet nga babzia që i ka çuar të operojnë me shpejtësi për mbylljen e tendereve dhe fillimin e punimeve në shkolla. Në të njëjtën kohë, kur për pallatet ku banojnë qytetarët nuk është bërë asgjë, theksoi zoti Xhaferaj. Punimet në shkolla kanë filluar edhe pa e pasur lejen e ndërtimit. A e di kryeministri Rama që kur ishte për të ndjekur punimet tek antieri i shkollës Shaqje Mazreku, ku kishin filluar punimet, shkolla ishte pa leje ndërtimi? Kur qytetarët e Durrësit, me 10 qindra qytetarë, vetëm për një gardh në tokën e tyre, gjobitën e 5 milion lek e shkojnë deri në Burgosje. Por ndërsa babëzia i ka çuar që të operojnë me shpejtësi për të mbyllur tendrat e shkollave dhe për të filluar punimet, edhe pa leje ndërtimi, po për spakun nuk është vepër penale sepse është Edi Rama, për pallatet DS3, DS4 dhe DS5 në Durrës, po thuajse nuk është bërë asgjë, sepse është halli qytetarëve. Vetëm janë shëmbur 8 godina në Manc, 7 në Sukth dhe 7 në Durrës, dhe askush nuk e di kur do të ndërtohen, çfarë do të bëhet me hapësirat e përbashkëta të pallateve DS3, që janë 232 pallate, dhe DS4, të cilat janë për rikonstruksion. Po kështu nuk dihet se kur dhe ku do të rindërtohen pallatet e dëmtuara rënd. Transparenca Ahmetaj, po të futesh tek fakja e rindërtimit pikal, shikohet që 15 milion dolar me një konkursi i 2 qershorit për Ahmetajn dhe për ortaklin qeveritare ka vetëm rëndësi kush do i marri parat, nuk ka rëndësi qëfar do përfitojnë qytetarët. Janë 15 milion dolar ku nuk thuhet ku shkojnë të parat, qëfar përfitojnë qytetarët. Thuhet vetëm kush i merë parat, kush janë kompanit që i marrin parat. Një turp dhe një skandal i vërtet. Nga Selia Blu e qytetit pregdetar, kreu demokrat Dursak i dha garanci qytetarëve që kërkojnë që pallatet e tyre të rindërtohen në të njëjtin trull, se opozita do t'i mbështesë dhe do t'jetë e pranishme në çdo zhvillim, duke mos lejuar që të cënohet interesi i taksa paguesve. Gjatë këtyre ditëve kam kontaktuar me banorët e pallateve në lagjen 9, në lagjen 10 të qytetit, shumë të shqetësuar sepse kishin marrë vesh që do të prishet pallati i tyre dhe këta do i çojnë në zonat e rindërtimit, jo aty ku është ndërtuar pallati. Dhe unë si kryetari i Partisë Demokratike në Durrës, i kam dhënë të gjitha garanci që nuk do lejohen. Si nuk do lejohen, Partia Demokratike do jetë aty te pallati, me qindra e me mira aktivistë, në krahët qytetarëve, sepse nuk mund të lejohet Edi Rama i 2020-s të bëjë atë që ka bërë Emir Hoxha në 1950-ën. Pra ne do jemi aty.